Edhe pse ura e mesit është në procesin e restaurimit, ajo vazhdon e vizitohet edhe në këto kushte, si nga vizitor që vinë nga qytetet e tjera, ashtu edhe turist të huaj. Një grup qytetarësh nga Tirana këtë fundjavë kanë preferuar ta kalojnë në Shkodër, edhe vizita tek kjo ur ishte ndër objektet kryesore të guidës të tyre. Ata theksojnë se ndihen mjaft mirë në Shkodër, edhe se ka hapësira të shumta për zhvillimin e turizmit. Ne kemi ardhur nga Tirana për një fundjavë dhe pika interesante, mendojmë që është ura e mesit dhe erdhim ta vizitojmë me një grup miq. Dhe na po na pëlqen, natyra e bukur, lumi me ujë shumë të pastër. Ajo kjo është një ure veçantë, besoj që nuk besoj që ka në Shqipëri ose mund të ketë mund të jetë ndër të rradha dhe nga më të bukurat. Shumë interesante, kemi fletur në një hotel fantastik, nuk po e them emrin për reklam, po domethënë ishte çdo gjë perfekt. Ishte gjitha që nga ushqimi, domethënë hoteli ishte i natyrës tradicionale, i vlerave që ka, sidomos mikpritja shkodranëve dhe humori që kanë është shumë interesant, domethënë që ja vlen të vish të kalosh një fundjavë shumë të këndshme. Me kaluaj fundjavë bukur, u kënaqë, me shumë kuriozitet erdhëm me padë këtë urën e mesit që është historikisht njihet në gjithë drejtimet. Kreshi, koha na majti mirë, e pedonali nëse këshim pa me thonë drejtë, na përqeho shumë, kishe goxha njerës, ka fillu të gjallërohet të qikë, është goxha mirë. Mendojmë fusim dhe i gjirani nga Shiroka, edhe ajo është historikisht e vjetër e bukur, përveze Zogajs, edhe ajo është shumë e bukur. Tu është qëtësi absolute, më dhënë ishte kënajsi, kishte shumë lule, qytet kishe goxha lule, qëtësia është absolute, si që karakterizon vesh këdranët. Ndërkohë punimet për restaurimin e urës së mesit, mbi 250 vjeçare, kanë nisur 2 javë më parë dhe pritet të përfundojnë brenda muajit qeshor, por pavarësisht punës që do të bëhet, vizitat në këto objekt do të vazhdojnë pa ndërprerje. Kjo urë është ndër më të preferuar për të vizituar në rajonin e Shkodrës, si nga vizitorët e qyteteve të tjera, ashtu edhe turistët e huaj. Në një distancë jo më larg se 4 kilometër në veri të qytetit të Shkodrës dhe me infrastrukturë rrugore të standardeve të larta, ura mesit fiton vizitor gjatë të gjithë vitit dhe jo vetëm në sezonin veror turistik.